Kandidati i koalicionit Berisha Meta, Pash Gjoni, gjatë takimit me banorët të Myltës në njësinë administrative të Shënkollit, ka premtuar se do i kushtoj një vëmendje të veçantë turizmit. Kryebashkia që do vënë në një investim është rruga e Myltës, rruga nga këtu për dalë në Bregdet, është turp dhe duhet ishte bëhet, por do të bëhet. Po përpiqet të arrijnë pa rrugë, të shkatrojnë turizmin. Lezhë burim par financimi, burim par jetese ka turizmin. Bregdetin e Talës nuk ka një tabel ku thot ktheu për shku Tale, plazhi Talës. Dhe nga këtu du të filloj ndryshimi, nga këtu kjo qeveri du të marrë rrokullimin. Është e turpë që më mërzot në 2023-in njerëz që denohen pse menojnë lirëshen, pse menojnë një zgjedhjet lirë. Kur në ndajnë edhe tre javë nga zgjedhjet e 14 maj, tashmë kandidati Pash Gjoni po takon elektoratin e tij me synim për të marrë bashkinë, e cila prej 4 vitesh drejtohet nga e Majta.